Ministri i Financave Shkëlqim Cani ka akuzuar paraardhësin e tij se gjatë vitit 2012 ka shkelur 2 herë ligjin për buxhetin. Gjatë raportimit të buxhetit faktik, Cani tha se ky vit do mbahet mend jo vetëm për rritjen e faturës së detyrimeve të papaguara ndaj biznesit, por dhe për një shturje të administratës tatimore, e cila nuk ka mbledhur detyrimet, të cilat po të llogariten në vite, varojnë nga 500 deri në 700 milion dollar. Ka shkelur 2 herë ligjin, pa ndryshuar ligjin. Edhe për borxhin e ka te i kaluar kur kishte kufi dhe po i them edhe me deficitin primar nuk është në rregull. E megjithatë, zoti ministër, ti vazhdo në rrugën tënde, po mbreti lakuriqësh prap. E shohin të gjithë. Në 4 vitet e krizës kemi qenë me 3.3%. 2012 ishte 1.6. 2013 është një vit më i mirë. Dhe kjo 1.6% rritje ekonomike, din nga ka ardhur? Bujqësia, nuk kep taksa në buxhet. Dhe ekonomia eksporteve, që po ashtu nuk kep taksa në buxhet, kundër të shkonin përcime. Nuk ka ndodhur që ne të kemi marrë para për shpenzime operative. Ndërkaq edhe kreu i kontrollit të lartë të shtetit Bujar Leskaj tha përpara deputetëve të Komisionit të Ekonomisë se shkeljet e administratës shtetërore kanë qenë të shumta, por më e madhja mbetet ajo e tenderit Alpetrol, e cila i hoqi buxhetit 85 milionë euro. Deri më tani nuk është arkëtuar garancia bankare në shumën 85 milionë euro ose rreth 12 miliard lek, duke i shkaktuar dëm ekonomik buxhetit të shtetit në këtë shumë. Arktimi i kësaj fushë rekomandojmë që të vazhdoj të ndiqet me përparësi nga gjitha institucionet përgjithëse shtetërore. Leskaj i sugjeroi Kuvendit që të nisë ndryshimet e ligjit për Bankën e Shqipërisë, pasi sipas tij shpenzimet e kësaj të fundit për pagat të administratës janë jashtë çdo hierarkie institucionale, përveç konflikteve të interesit që ka ky ligj, ku anëtarët e bordit vendosin pagën e tyre dhe atë të guvernatorit. Komisioni i Ekonomisë, Komisioni i Ligjeve dhe Kuvendi duhet ta trajtojnë këtë problematik në thellësi, në mënyrë që duke mos synuar pavarësinë e këtij institucioni të rëndësishëm, pra të Bankës së Shqipërisë, të bëhen ndryshimet e nevojshme ligjore. Përgjatë këtyre 2 viteve, KLSH ka depozituar në prokurori 65 shkelje, ndërkohë që sipas kryetarit të këtij institucioni mund të rezultojnë mjaft të tilla edhe në tatime, por për 3 vjet ky organ nuk është lejuar që të kryejë kontroll, ndërkohë që së fundi gjykata e apelit i ka dhënë të drejtë.